Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Gazetari shqiptar i jep fund jetës duke u hedhur nga lartësia. Vazhdojnë vetvrasjet sërish në Kosovë. Gjatë tre ditëve të fundit kemi dëgjuar se ka ndodhur gati tre vetvrasje. Filloi me një shtetas 29 vjeç. Dje ndodhi një ngjarje tjetër me një 18 vjeçar. Dhe ditën e sotme raportohet një humbje tjetër jete që mendohet se është gazetari Gazim Alaj, 36 vjeç nga Deçani, transmeton Shikopik News. 36 vjeçari është gjetur pa shenja jete dhe ekipi mjekësor ka vërtetuar se i riu i ka dhënë fund jetës duke u hedhur nga lartësia. Gazim Alaj ka punuar në opozitën e shefit të teknologjisë në portalin shqip.com. Policia ka shkuar në vendngjarje për të zbardhur shkaqjet e kësaj vepre të rëndë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.